zotin Kelmendi, sepse duket numrat nuk i ka qartë. 977 milion janë parat kursimeve në trustin e kursimeve pensionalit Kosovës, janë parat qytetarëve. Pra këto duni me ditë. E dyta. A ka drejt me i marë Kosova 30% që shta zotin Kelmendi? Ekziston ligji 2005 tyje për 20 dhe regulorët e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës, cilat definojnë se si mund të investohen parat e trustit kursimeve pensionalit dhe misioni i ri nuk është ai. Shkojmë tutje, e para. 137 venet punës në ditë me i kriju për 4 vjetë i bjen me bo ka i fabrikë të vogëllë më gjithë ditë në Kosovë. Dhe ja u kemi pa fabrikat këtëne për 15 vjetë e fundit. E dyta. Faleminderit, koha. Falni zotin Sejdiu.